shkuapër intervjisën në studia, e sonde me mu në këtë studia, e kam tëftuar një këngëtar i cili shquhet për vokalin e ti. Ai së fundi ka sjell një ripërpunim të një kange të mëshmërshqipe, por që e ka sjell në një vëzën krejtësisht tjetër. Me mu sonde në studia është Loren Tabrashi. Mirë mbrëmje dhe mirë se erdhe. Mirë se gjeta, falënderoj shumë për ftesën. Fillimisht të regon, a ki po asë shtime u këndjel pas triumfit në The Voice of Albania? Po, ka qenë definitivisht një proces i gjatë, një 2-3 javë mi ka marrë, bile një muaj kësha thonë shlirë se u konë si andër dhe u desh në uzgju eventualisht dikur, po tashem mirë, tashem... Halo, i kam disa pasoja të vogla, po mirë është, fantazirës. Cilat jenë pasoja? Pa gjëmsia më ka metë për atërit, u bo pjesë e sistemit, se për parë nuk ka posë qaqë shumë punë, qaqë shumë kërkesa, qaqë shumë nevoja me uthune për shqiptari, po ta shti po duhet me uthu bajgi shumë, e që kjo është pasoja, pa gjëmsia. Okej. Shqu është për vokal shumë të mirë, kanë qenë javë të tëra që në fund të garës ki triumfu, edhe për dalën prej të tjerve, ki vendos kalirën më marë sërëzësht. Të me thonë, muzika për më duke të ka shëndru në profesia, jo vesh në hobi. Po, ka qenë hobi, ka qenë ju mundu mës milion me dalë për para si profesion, po dikur erdhë koha edhe me moshë, edhe me pjekuni emocionale, psikike, erdhë dikur koha me u vendosë ajo të kryqë i erdhë, që ose me i vendosë si profesion, edhe me i thellit, me i seriosisht kësaj punë, ose milion thjerë si një pasion me kënu një herë dy në mujtë ose në vjetë, edhe kështu që kjo është produkti i qëti seriositetit. Okej, po besoj që i angazhum një aftushëm në për mbrojnë të ndryshme? Bajegi shumë, po shkon për gjdo vit të u bo ma mirë, po shkon për gjdo vit të u bo ma gjithë përfshirë, se përbojnë në për telefar format të ndryshme, në për loj skenare të ndryshme, kove të fundit ja ka njës dasmat me u shpeshtu, bajegi shumë. Qak në nëndasmat e? Nëndasmat, qëtu, jenë disa forma që se shumë pytje interesante, se këmë parmendu as njëherë vetën në një kësi ndasma, po që po funksionoj këdha, jo. Vartë, nëse shkojmë grupi vetëm, se jenë disa forma, nëse shkojmë grupi vetëm, dhe më dhënë gjithë në atërë me bo vetëm në muzikë, unë e kom shumë për që muzikën shkodrane. Muzikë shkodrane performojmë edhe muzikë Shqipëris mesme, muzikë gjakovare, edhe i përzim, dhe më thonë, delë diqka pak muzikë populore, pak muzikë moderne, edhe njerës kërësish për e në të knaqën, dhe i tashti asë një ankesë e kemi posë, po shpresoj që vazhdojmë kështu. Edhe është e i verzioni tjetër, kur zakonisht e marrë një këngëtarë populore, edhe neve në thirin për mas tortës. Prej e torta hiim në dejnë fundinatës. Kënë një shqip anglisht, kërë më dhirë. Shqip anglisht, kejtë zhane që ka do që valzohet. Kërësish neve në thirin me valzua dhe me kryu që atë kontrastin prej muzikës populore, prej klarinetës me dalë në gitarë elektrike, me bo pak ma ndryshet. Kërë në populore? Kënën kongën, oj dash një eme e gjallë? Jo, është i vetëmi, janë dy kongë që i këmë thonë vetës kur mes me këmë që kjo dash një eme e gjallë, edhe një tjetër, po nuk e di pse ma vranë shpirtin që ajo kongë mundën, shumë mundën. Për keshë o fjallë, jo për në atë aspektin me lanë kolikë, po shumë mundën. Okej, të lasim për projektin të në të fundit, të ti bo një repërpunim të një kohen nga së dvjetër, po që e kësi për në menë një verzion krejtësish më den. Po, ka dojnë shumë. Ku është reorkestru, që është reorkestru, kërësisht në procesi ka zgjot një vjetë, mas pare e kemi testu me shumë e vërtet. Zgjot, ka zgjot bajegi shumë, po ku mdojsh me që jeni sigur që për një mapjo pëlqenë publikës edhe një vjetë e kemi testu në për vendet të ndryshme, në për edhe me publik të ndryshme. Të më thonë, Gjilan, Gjakov, Ferizaj, Pej, edhe gjithë ku ka funksionu bajegi mirë, dhe jo bo atmosfere mirë dhe kanë pranu shumë kolaj, kështu që dikur vendosëm që është mirë, edhe shkum të personi që mu ma ka marrë meni është ma i mirë për këtë punë, është Flerën Boshnjaku në studio ti, edhe aty e gjetëm tamon që e është ka mu deshtë mu, një nivelli profesionalizmit është i hatashëm, edhe ka ideja shumë, përve që është i dishëm, ka edhe ideja shumë, më ka ndimu edhe me projekte tjera ma heret, kemi një bashkëpunim shumë të lezeqë me to, po kemi marrë edhe bashkëpunëtor të jashtëm, është Avni Krasniqi me trumpet, Sharmo Agjiri për i Gjakovës e kina marrë me klarinet, saksofon. Kushëri jam i koka qike. Kushëri jam i qore. Shumë djali mire dhe përgjithsi e gjetëm një fargjuë shumë interesant, adi i kishin edhe ata ideat e veta dhe unë të mjetë edhe
u ndërthurëm edhe dulë diçka shumë e bukur. Mas ne prej aty, prej studios, mas e kemi përfundu, jemi shku direkt të Intermedia. Socialism Veljani. Bash. Edhe aty, dulë bukur diçka interesante për herë të parë që u përballa me një klip të kësaj madhësie, të këtij buxheti, këtu në kërkesave, si më thonë, se u desh me gjetë edhe statista, me gjetë lokacione, me gjetë me bosë skenari, regjia, kësi gjona. Shumë bukur dulë. Pse pikërisht e ke zgjedhur Intermedian? Pse për shkak të për shkak cilësisë, mas po e kam pa disa edhe një granitin qysh për moshës. Kur kom qenë në shkollë të mesme, kena bashkëpunu, jem konë statistën e të disa klipet të tyne, edhe e një prapërsisht edhe e di që shpunon, ja kom kuptu etiken e ti të punës, që ajo më ka impresionu edhe është të rëndësishme shumë për mu të faktën. Edhe thash të aprovojmë këtu njërë një stil diçka tjetër, dhe më thonë, është mainstream, e njohin shumica e shqiptarve, e njohin edhe e din produktet e tyne, thash të aprovojmë njërë kështu edhe për produkt, ju më konë jashtëzakonisht i kënaqur. Në ngjyrat janë fantastike, pamjet janë fantastike, që ajo është më e rëndësishme për mua. Sa ka qenë vështirë me u gjiru videoklipi, lokacionet? Tepër vështirë, tepër vështirë. Jo, lokacioni ka qenë shumë lehtë, kum pas fat, ju më taku me njerëz të duhur në kohën e duhur, ka qenë firma Nartel që na ka mundësu. Dhe që ki pas në gusht, në lift. Në gusht, definitivisht në gusht. Ajo, lifti po, lifti ka qenë, pa këtë se edhe Leviske u duke mi bloku me pull, mi majtë gjithë në katin e dytë. Po jo, ajo menagju se ka qenë shkurt, po pjesa që ka qenë ma e fështia ka qenë statistat me im ledhë, se Ken Bagi u bo një 25-30 veta, e definitivisht është fështirë me i pru do për Gjakovës, do për Prishtinës, adhe i kena përzi interesant, po pjesa edhe ma e fështirë kemi o thu për Ulqin, pjesa e dytë është e gjirume në Lumin Buna, në disa vila aty, edhe ajo ke fështirë, në ka prishkere, shi, bla bla bla, shumë punë ka qenë, po eventualisht u kry, shuqër që u kry. Okej, po du me folë pak për një anë tjetër. Në Kosovët në Shqipëni ekziston veç një festival fatkeqësisht, i cili video të fundit në të gjithë në finale dhe finale i ka live, është ka nga magjike, a mujmë me të pa... E kum pas një tentativë për me shku në të konga magjike, po nuk e di, me njëherë, bile halopa e përfundu konga një njësa me u përbal me ato pazaret, në thojza që po bojnë edhe nuk e më pëlqej, hiq nuk e më pëlqej, e di që është pjesë realitetit të shqiptaris, realitet shumë i hidhur, edhe po duhet me u bo pjesë e lojës, nëse dënë me fitu, duhesh me lujt eventualisht, po nuk kesh i gashëm që atyre, edhe nuk dashta, se u lidha shumë me atë kongë, edhe nuk deshta me shëndru në pazarë, këshu që u tërhoqa për një moment tërheqe taktike. Dhe me tonë si vjetë smujmet, po? Si vjetë jo, definitivisht jo, po ta shojmë, ka festivalit tjera, ka format tjera, po njëherë klipi ma ka marrë krejt energjin edhe dedikimin ashtu, edhe kohën edhe vullnetin, këshu që njëherë po mana me këto, ta shojmë. E ta ka shëshmu që i klip dhe tjera me bu? Po, definitivisht po, i kumësu shumë sene, i kumësu doktrika. Kjo e si puna e tatuve, kur të bënd parën, ma ndesë në allërsh. Gjë që ma kujtonë, kom i bu edhe ato një, po, se rocker pa tatuja e që ndeshme, po, ja, njëherë pi maj, lëkua në virgjër, halo. Po, ta shojmë edhe për ato, po jo, për klipe, i kumësu shumë do sene, që shë funksionojnë, tashti dimi menagju ma ndryshe, tashti edhe pare dimi menagju ma ndryshe, që ka është ma rëndësishme, edhe besoj që kom jau tesh njërë zë halë, këshu që, po shpresoj që s'kom jau tesh shumë. Knojsh, nështë e shkon ma mirë me bërë. I shkon ma mirë, definitivisht, se njërës të më kanë kritiku ashtu pse ka gjatë, adi pse po rrinë ka shumë një hije, po unë e kumë zhjetë një farë forme ndryshë, adi po shkoj po bëj muzik live, thjeshtë, po ja afrona njerëzve fizikisht, nëse jo në përmjet klipe dhe po bëj muzik bukvalisht gjithka, nuk e di që i kona, i vend që s'ku më bëhë, kështu që qaj është. Të këto eksperiencate muzikës live në për mërëmje të ndryshme në hapsinat, ndryshme dyso e matë vuglja, diku kisken, diku kënën më nivel me publikon, cili publik është ma i zjartë, ose ma të shëhreqmit që dojnë. Po, ma shëhreqmit, ma që prap kësha thonë, jënë disa forma që është publika mundet
me reagu ndaj teje, që ato në përdas, ma zakonisht, kur hinë edhe alkoholin funksionat, të bëhet perfekt. Për publik të thjellë, gjem dhe të folë, jo të thjellë. Publik të thjellë, okej, okay, publika e thjellë, maj mira për mu ka qenë në Macedoni, të shqiptarët e Macedonis, në Tetov, Dibër edhe Shkup kanë qenë tjerë zakonshëm. Jenë shumë të etur për muzikë shqip, edhe nuk e di, ndoshta i kanë për cilë vojësën ose thjesht është të personi jam diçka më ndryshe, po të paktën me mu janë tjerë zakonshëm. Adi, na presin shumë mirë, kujdesin jashtë zakonisht mirë ndaj nesh, edhe na majnë si pluma, na fqyrin bukfalisht. Edhe tepër mirë, ashtu kena pas fatin me bashkëpunu edhe me komunën e Tetovës, në disa koncerte gjatë verës, ashtu ju në konë shumë të mdhaja, në kanë prit jashtëzakonisht mirë, në bashkë në shesh, ajo, ka qenë java e kulturës në Tetovë, ka qenë Alban Skenderaj, të lëfar artista, po zdi me neve kanë pas një farë qasje jashtëzakonshme, edhe kemi edhe shoqni, edhe kemi bashkëpunu në të lëfar forma, bile në kanë shti edhe në shpijat vetë, ashtu kena flejt aty, e jashtëzakonshme ka qenë. Për ato Tetovën kësha mujtë mi vequ pak ma ndryshme. Për repertoar, s'po pjo se me siguri e keni të larmishëm, varësësht prej vendit. Qajo, shumë e vërtet. Po mundohë mi majtë larmishëm, po mundohën edhe mi majtë një pjesë matë madhe me muzikë shqipë, për shkak se nuk muj me ikë, jemi shqiptarë, dhe unë mendoj që pa e ditë muzikën shqipë, nuk muj me i bo këto tjera, të këshu që qajo është e rëndësishme për mu, shqipë, sa më shqipë. Cilën emrat e muzikës shqipe cilët i qmën, ose i ndëgjën, prej atë në ma ditërve, diri që diso e emna tri që menon që përbujnë muzikë të mirë? Prej emrave djetër, janë qëta që jemi rritë, bukvalisht është Redon Makoshi, Aleksandr Gjoka, Elton Deda, kjo treshja e veçan, Aurelia Gace, bile edhe Sidrit Bejlirë, e këmë dëgju edhe para se më shku në vojës të aj, po kalon gjurëm, thjesht kalon gjurëm, po për i trive, ka, për shemëllon, një kohë e këmë dëgju, Agron Peni është gitarist, edhe pse nuk njëtë si vokalist, po unë e këmë edhe kitë pjesën e muzikës, mas jam edhe vetë instrumentist, është edhe Art Lokaj, për mu është shumë i veçantë, e ka një farë në gjyre të veçantë, është Albulena Jashari, që është edhe kolega, adi, është jemi parafërsisht një moshë edhe një frekuencë, mendojmë, një frymë shumë e vërtete, kemi një qasje shumë më ndryshë ndaj muzikës. Dëmë thonë, këta e në artistat të Prishtines, bukvalisht që i njo personalisht edhe ja u di ashtu, qka hekin me nëzirë muzikën e ty në përpara. Albulena definitivisht është një vokal shumë i veçantë, ashtu Prishtina thjesht ka nevoj për një vokal të tilë, edhe Arti është instrumentisti mirë, edhe ka shumë e shumë që për i natë qëta shtë si se më kujtojnë. Angon muzik tjetër a veç rak? Ngoj të lefar muzikë, mundona me qenë me majtë vesh të hapon edhe përfundimisht mendjen e hapër, se nuk bën me qenë me një mbyllur, se ka muzikë të mirë gjithka, ka muzikë populore të mirë, unë këm pas fatin që nana më ka ushqyp e muzikë populore, qysh prej të vogël, po, të mirë, po supozoj që është e mirë, edhe, po të zeni, nuk mund është me ikë, se ku e gjakon varë. Që së zeni është me të pejanë, qaj, po, po, unë e jam ma shumë ka kapë të zeni, se sa Ismeti, se Ismeti o den vitet 80, 90, që aty prej aty të është të zeni. Këm pas fatë që nana me muzikë shqipet, mirë fillë të më ka ushqy, baba me muzikë klasike, mas në i vlazit të më kanë influencu me muzikë rock, dikur e rëvloj i vogër me hip-hop edhe prej ati këm ngu shumë. Ka muzikë të mirë, fatë mirësisht kemi muzikë të mirë shqipë, po tregu asisoj edhe po delen pa shumë muzika e keqe, më thojnë, që ja pakës, po skadart, eventualisht ka me fitu. Falim dhe shumë që ishë sot mësafer në e zonë, nëse dhe shka ki për fund në shtu, knasi është e jemi. Shumë falim dhe edhe u i ke bëjgjë, ftof që kisha pas nevoj, shumë falim dhe edhe për intron edhe për kejt pytjet, shpresoj që vinë prapë me nej projekti. Falim dhe shumë këmi frisem. Gjithësit.